Universiteti më i madh në vend, ai i Tiranës, me 25.000 studentë dhe rreth 800 pedagog, nuk do të ketë asnjë akses në bibliotekën digjitale të prezantuar nga qeveria. Kërkesa e 7 studentëve në protest ishte ndërtimi i bibliotekave me libra universitar online falas në gjuhën shqipe. Sistemi u ndërtua nga qendra ndërinstitucionale e rrjetit akademik shqiptar. Por me sa duket një pjesë e konsiderueshme, studentëve nuk do të përfitojnë nga kjo mundësi virtuale për të rritur kapacitetet akademike. Rama i drejtoi gishtin e akuzës sistemit jo funksional teknologjik të Universitetit të Tiranës, i cili e bën të pamundur sistemin e bibliotekës online me rreth 190.000 libra në gjuhë të huaj. Është e pakuptueshme dhe e patolerueshme. Mos vjet dot në funksion nga Universiteti i Tiranës, është i papërgatitur nga pikpamjet teknologjike. Mungesa e sistemit të mirëfill teknologjik në këtë universitet penalizon edhe shpërndarjen e bursave për mira student në kohë. Përgjegjësinë kryesore për mos adresimin e kërkesave të studentëve të artikuluara gjatë protestës, Rama i gjen vetëm tek rektori i Universitetit të Tiranës, Mënyr Koni. Ne kemi rezerva të konsiderueshme lidhur me drejtimin e Universitetit të Tiranës. S'ka asnjë shprehje vullneti minimal nga ana e rektoratit dhe personalisht e rektorit të Universitetit të Tiranës. Ne mund të vazhdojmë të ecim dhe të realizojmë objektivat e vendosura bashkarisht me studentët edhe pa rektorin e Universitetit të Tiranës edhe pa rektoratit. Ndërkaq, Ramadhaj dhe një lajm tjetër. Viti i ardhshëm do të jetë më i vështirë për maturantët me mesatare 9-6. Ata nuk do munden të fitojnë të drejtën e studimit në universitet. Është domosdoshme të adresojmë problemin e mesatares, nuk mund të vazhdojmë me mesatare jashtë, duke i dhënë gjithëve mundësi që të bëjnë studimet larta dhe pastaj të tonë duam të kemi dhe masterin falas, dalin si që hynë